Kuvendi I Shqipërisë emëroi sot 12 njerëzit më të rëndësishëm në krye të administratës zgjedhore, të cilët do të menaxhojnë zgjedhjet parlamentare të 25 prillit 2021. Në krye të Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, I cili zëvendëson KQZ-në, u zgjodh Ilirjan Celibashi me 106 vota pro. Celibashi ka qenë kryetari I KQZ-s në periudhën 2001-2006 duke administruar tre palë zgjedhje, ato të vitit 2001, 2003 dhe 2005. Zëvendës kryetare u zgjodh Lealba Pelinku e cila mori 105 vota pro. Lealba është drejtuese e departamentit të antikorrupsionit pranë PD-s. Opozita pati mundësinë që në krye të KQZ-s së re të kishte ish-ministrin dhe ish-zëvendës kryeministrin e saj Ilir Usmajli, por përfaqësuesi I saj Ord Blukbashi skualifikoi atë. Siç shqiptarja.com ka raportuar më herët, ky vendim vjen si akmarrje e ish-kryeministrit Sali Berisha, për të gjithë herët kur Usmajli ka dalë kundër që nga bllokimi I përgjimeve pasuritë Gërdeci tek ekstradimi I Zet Haxhis. Usmajli erdhi si propozim I Partisë Socialiste. Me 107 vota pro votuan sot dhe antar të Komisionit Rregullator të Zgjedhjeve. Konkretisht Ilirjan Anako, Dritan Caka, Arens Çela, Muarem Caka dhe Hilka Vukaj. Komisioni Rregullator është dhe komisioni që do të ketë peshën kryesore të administrimit të zgjedhjeve. Antarët e këtij komisioni reflektojnë gjithashtu vullnetin e tre partive kryesore, ndërsa shkalla e tretë e ankimimit, Komisioni I Ankimimeve dhe Sanksioneve, do të përbëhet nga Ilirjan Usmajli, Elvin Lako, Koli Bele, Elvis Sefa dhe Ledjo Braho. Para votimit, kryeministri Rama tha se propozimi I Ilir Usmajlit për kryetar të KQZ-së së re ishte në kuadër të frymës së bashkëpunimit, por që opozita refuzoi. Rama tha se me këtë frymë bashkëpunimi do të votonte personazhe të shupit edhe pse nuk I ka në preferencë të tij. I kemi çuar Ilir Usmajlin për të bërë kryetar të komisionit zgjedhjeve këtyre që kanë hallin e votës. Ka refuzuar zëvendës kryeministri Sali Berishës. E imagjinoni ju, çonte Sali Berisha Arion Braçën që ne ta bënim kryetar komisioni, unë do mbyll hundën, kështu me gjithë maskë sipër, edhe do votoj ca personazhe që vinë direkt nga frigoriferi I shupit.